أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Me emrin e Zotit gjithëmëshirshmit mëshirëplotit, falënderimet ja shprehim gjithherë Zotit të Madhreshëm për shumë të mira që na i dhurojnë këtë botë, po e falenderoj në mënyrë të veçantë edhe për këtë natë të kësaj nate, në mesin e vëllezërve të mi të Tovës së Besarat Shkupit, edhe kolegëve të mi për Kosovë. Pasi ta falenderoj Zotin, sigurisht që na ka hije me falendëru dhe myftininë e Tovës, me i falendëru dhe hoxhën e xhamisë, edhe gjithë ata vëllezër që na kanë parapa me qenë sonte me juve. E shumë falenderit juve që e keni gjetë kohë me prezentu me ne, me na dorën zemër na kosovarët nuk kena fort më dhonë vajzë juve shqiptarët Maqedonisë, se zakonisht dihet që ju e një fen bukur mirë, një praktikues të mëdhtë fesë, na më mirë marrë me mësu të ju, po këta hoxhallarët e kanë parapa që thjesht sonte me thy pak atë monotonin, për ndryshe na vim këtu me marrë mësim, edhe na mburremi me juve, kado që të shkojmë, edhe përkundrazi kem xhelozi pozitive, po s'kem xhelozi negative, na bëhet qefi që shqiptarët në këto treva janë
kanë traditë fetare, kanë kulturë, dhe veç xhamia sot këtu dhe prezenca juve dhe rani tregon që këtu ka përveç që ka fe, ka dhe kulturë. Sigurisht salavatet e selamet mos të harrojmë që të jenë mbi njeriu më të mirë të njerëzimit Muhammedin alayhis salam. Gjithë shokët e tij, gjithë muslimanët, muslimanet, edhe juve vëllezër këtu, nuk ka mendu shumë që ka me fol, po dorën zemër është muji ditëlindjes pejgamberit alayhis salam. Edhe çfarë do teme që kishim fol përveç temës rreth Hazreti Muhammedit, besoj që nuk i kishim rastit të mirë që juve që më fol juve si dashamir dhe njerëz edhe ndjekës të sunetit të pejgamberit, po ma marr mendja që muji Rabiul Awwal duhet shfrytëzohet që muslimanët t'i flasin botës për Muhammedin alayhis salam. T'i flasim botës për mesazhin e Muhammedit alayhis salam dhe maksimalisht bëjmë përpjekje ta përmirësojnë imazhin që dikush qoftë prej nesh, qoftë prej të hujve, po tenton me deviju me atë imazhin e Hazreti Muhammedit alayhis salam, dikush pa dije, dikush me dije, dikush pa qëllim e dikush me qëllim. Megjithatë, e joni është që me bo përpjekje gjithmonë që pejgamberin jo me trillu diçka, jo me hjeshu diçka, veç me paraqit çysh është. Më mundu me fol çysh ka qenë, ai edhe natyrshëm, ai ka qenë njeriu më i mirë që ka shkel këtë tokë. E kam parasysh që do të mundona të jemi përpjek mos të kalojmë shumë, mos t'ju lodhim shumë me kohën, po sigurisht jam mundu sot me fol për një çështje që ma merr mendja se kem nevojë me fol. Do të flas për Muhammedin para se të ishte profet. Do të flas për Muhammedin para se më bë profet. Në vazhdim me sipër, do të provoj me spjegu pse do të flas për Muhammedin para se të ishte profet, sepse ju e dini që Muhammedi ka dy periudha vendimtare në jetën e tij, 40 vjet si Muhammed alayhis salam, e 23 vjet si profet, si njëri që i ka shpall Zoti fe. Realiteti thot se muslimanët me shumicë janë të fokusuar këtë pjesën e profetësisë, me spjegu profetësinë. Edhe natyrshëm sepse aty ka të bëjë me fen, ka të bëjë me mesazhin e Zotit Madhush. Mirë, po unë mendoj që jo bash let duhet mu kalu 40 vjeçari. Aty ka mësime, aty duhet studim. Dorën zemër, librat e historisë nuk ja kanë dhënë boll hakun jetës të Muhamedit 40 vjet, si njëri. Pse shtrohet pyetja? Sepse Hazreti Muhamedi alayhis salam në 40 vjeçarin e parë është njëri rëndom sikur na. Është njëri. Në 23 vjeçarin e dytë është profet, ju ka shpall fe. Aty tash nuk është sikur na. Ka një ngarkesë tjetër. Domethënë, aty tani besojmë në profetësi. Ndërsa në 40 vjeçarin e parë është njëri sikur na, me tiparet e sikur njëri i rëndom, sikur këtë njerëzit që e shkelin tokën. E mendoj që duhet kogja fort koncentrim, unë do të provoj sonte dy histori me i shkput pej 40 vjeçarit parë, po më lejoni në fillim të paraqes një 3 veçoritë jetës Muhamedit alayhis salam. Mesin e veçorive, që më thonë specifika, gjërat veçanta të pejgamberit alayhis salam. Jam mundu me i shkput 3 gjëra që ndoshta sigurisht i keni ndëgjuar, po me i kristalizu, me i pas shumë parasysh. E para për ty në thot pejgamberi alayhis salam e veçanta e tij është që janë bashku dy gjëra shumë interesante në jetën e tij. Është bashku njerëzorja, ka qenë njëri, edhe hyjnorja, ajo shpallja. Çka u kon problem historikisht kur njerëz kanë pranuar shpallje prej qiellit, u kon problem me i lën njerëz ata. E kuptoni? Ata zakonisht tani kanë bë për ma shumë se njerëz. Kjo është prevoja me popujt ma herët, ma përpara. Edhe me shumë profete, na dim për shembull Hazreti Isa, ne dim shumë lloj besimesh, budizmi, diçka. Domethënë njerëz që domethënë nuk kanë mujt me lën edhe njëri që ju ka shpall feja, po me majt njëri. Momentin që ju ka shpall feja, tani ata s'kan mujt më me lën njëri dhe e kanë ngrit përmbi njerëzorin. E kjo tani ka paraqit një problem të madh.
Se ky mo nuk u met njëri kë u hynizu, u shejtnu, edhe ma vonë u adhuru, ose u bo Zot, ose u bo pjesë e Zotit, ose u bo i biri Zotit, ose madhështia e Muhamedit a.s. që sot asë ditë subhanallahu ruhet me fanatizëm është, në një anë thojnë a profet, ka pranu shpallje, i ka fol Gjibrili, ka po gjona për tej asoj që mund mi po njëri u rëndëmt, anën tjetër vazhdimisht thojnë a ka qenë njëri, i ka pas tiparet e njëriut, është hidhru, është smu, ka hongër, ka pi, është martu, i ka pas krejt, do më thonë, veçurit edhe karakteristikat e një njëriut. Faktikisht, aftësia e muslimanve me rujt Muhamedin, edhe njëri, edhe profet, e përbën pikën ma delikate që nuk u kon let me rujt. Edhe kjo e bën të veçantë pejgamberi alayhis salam. Edhe në këtë pikë do të shumë me kanë të kujdesshëm. Sot asoj dite, do më thonë, edhe me pohu njerëzorën, edhe me pohu hyjnorën, sepse këtu është problemi tash. Për shembull, shumë njerëz që nuk i besojnë Muhamedit alayhis salam, ata e pranojnë që ka qenë njëri gjenial, ka qenë njëri, domethënë, jashtë mundësive njerëzore, diçka nuk e pranojnë profecinë. Ndërkaq, disa muslimanë ndonjëherë të dash me lavdu pejgamberin alayhis salam edhe i kanë thonë Zotin na rujt ndaj sifat ose ndaj cilësi që mund të jetë hyjnore, edhe këto elhamdulillah që dhe më thonë, mas të madhe, mos me thonë natën 9%, muslimanëve janë të qartë në këtë aspekt. Çështjen e dytë, që po kam dëshirë si veçuri e jetës pejgamberit alayhis salam, është njëri gjithëpërfshirës dhe njëri që ka mojtë shumë ekuilibër në jetë. Ekuilibër. Unë jam hoqë, burra, po me të vërtetë o problem me mojtë ekuilibër në jetë. Na përspjegujnë është në xhamia, letë me spjegu. Me thonë xhamatit mane ekuilibër, me thonë mane Terezin. Letë është me spjegu, në jetë është vështirë, qysh është vështirë. A i keni pa në herë, kur ti japesh fesë, ti qysh gradualisht fillon me hjek dorë pej angazhimeve të jetës, së të interesojnë fort shtëpia, së të interesojnë burri, së të interesojnë gruaja, së të interesojnë fort shkolla, mësimet e fëmijëve, se jap mas në herë japes mas jetës, mas shtëpisë, mas gruas, e vren që tu ka zbeh pak namazi, dhikri, në agjerim, dhe më thonë është problem kjo me të vërtet. Hazreti Muhamedi alayhis salam njihet njëri që ka majtë shumë ekuilibër. Është falë me një anë, po anën tjetër i ka kushtuar rëndësi jetës, i ka kushtuar rëndësi bashkëshortes, fëmijëve. Do të thonë një njeri që në luftë ka qenë shumë i suksesshëm, në politikë ka qenë shumë i suksesshëm, në ekonomi ka qenë shumë i suksesshëm. Me të vërtetë, ta kështu në bota ka figura të mëdha, ka njerëz të mëdhej, definitivisht. Po ka luftarak të mëdhej. Ka njerëz që në luftë kanë qenë shumë të shkaftë. Po ka dështuar ndo sfera të tjera të jetës. Na sot kena njëri që është profesor, doktor, shumë i zoti, po në familje ka dështuar. Sot kena për shembull president shteti që në një segment caktuar shumë i zoti, është lider, ka udhëheq, po në një segment caktuar në aspektin moral, etik e sene, ka shumë afera, ka shumë skandale. Domethënë, vështirë është me gjetë njëri që i ka përfshit tana fushat, edhe tani kur i ka përfshit tana fushat, nuk ja ka mujt një fush mbi tjetrën, e ka mujt ekuilibrin. E kjo mujtja e ekuilibrit, unë e menoj, është prej sfidave kryesore të kohës tonë. Sepse këtu po kem të lashe, jap i dhom xhamis shumë, pelom jetën, jap i dhom shumë jetën se pelom xhamin, na musliman dina me kriju konflikte mes gjanave. Na dina me shku me vetë hoxha, a farz me punu, a farz mu fal. Kem qef na me kriju konflikte. Na sot asoj dite, mu ka mu shmenja i vetëmi popull në botë e bo pyetjen, a kombja feja? A besoni që nuk ka popull në botë që të shkto këtë, veç na? Se kem qef konflikt na. A kombja feja? Kjo pyetje, realisht është pyetje fabrikune, veç mu munu me i dhonë përgjigje o banale. Veç mu munu me i dhonë dikush përgjigje, a kombja feja o pa lidhje? Sepse janë dy gjonat natyrshme. Një njeri që ka lind dhe to, natyrshme do në vajnë e vetë, do në kulturën e vetë. Pse ka nevojë me thonë, kjo ajo është pa lidhje, është do më thonë një pyetje fabrikune që na ka morë, mund mu morë, me to realisht nuk u dashtë, hiç më morë, se është pa nevojë. Sepse janë dy gjona që kur një jetë nuk mund me kriju konflikt. Mes asaj që je kriju dhe mes asaj që ke zgjidh. Në një anë kriju mbi një kulturë, mbi një vend, mbi disa, domethënë çështje që përmbajnë kombin tanë, dhe në një anë që ti ke përzgjedhur një besim dhe një fe. Domethënë kjo ideja me kriju konflikt është ideja sot e një pjesë të botës, e që pejgamberi ka bu mirë këtë gjë, ka kriju ekuilibër. Mos harrojmë diçka. Hazreti Muhamedi mas një periudhë gjatë kohore, është për njerëzve të parë në historitë njerëzimit,
që ka pas thonë Zoti ka hak, familja ka hak, syni jetë ka hak, me flajt, musafiri ka hak, shtëpi 20 parë që ka thonë këti dëgjon, sepse mos të harrojmë na, para islamit, na kemi një krishtenizëm që ka pas kriju ekstremisht konflikte mes jetës, me kanë fetarë dhe mu pastru, kanë absurde, me kanë fetarë dhe mu merë me shkencë, kanë banale, shikip banale, me kanë fetarë dhe mu martu, kanë alema banale, kitë banale kanë. E ky njeri ka ardhi ka kriju këtu, dhe më thonë këtu ekuilibra që realisht, për që ta njëna prej të lasheve të fetarve, sot është kur po nisu me njek, na për i thujna sunet gjia, edhe me sunet që për i thujnë ta, do, kina konflikt. Suneti i par i pejgamberit është ekuilibri. Një njeri që nuk ka ekuilibër njët, nuk i ka parasysh sunetin e pejgamberit, është i largë sunetit, që mund t'i ketë do gjana kozmetike kështu. Po në esencë, suneti parsori i Hazreti Muhamedit është ekuilibri mes gjitha fushave të jetës sallallahu alaihi wasallam. Edhe karakteristika e tretë që mu për veti më bën shumë përshtypje, është që Hazreti Muhamedi ka qenë njëri shumë i interesant. A dini pse? Se i ka kap dy cepet e jetës. A muni me imagjinu, një njëri që ka qenë mret, edhe ju ka dërgu mesazhe mretëve të botës, nivel, e kuptoni nivelin. I ka pastir në islam, është viti i 9, mas ju ka dërgu mesazhe liderëve të botës ose mretëve të botës. Do më thonë ka qenë njëri me ndikim botnor. Që ky, burri, i rangut botnor, me një rast u konë të shpërnda do zëqat, edhe varë njëni, edhe i ka thonë, daj me drejtësi se o kam do këtë që si e ka daj me drejtësi. Edhe kjo ndarje që po bëhet tu, nuk o të usënu knatësia e Zotit. Që edhe njëni të kishë bo vetje kështu ma burri mirë se pejgamberi. Edhe a i kishë donë hapësir vetit me kritiku pejgamberin. Sëram, tash imagjinoni një mret, ka nerva, edhe mu në duran, një çoban delesh, i cili vjen i kallëzën pejgamberit për drejtësi. E me ka mret, kështu këta mret, adin, kjo sabaj se kishë qelë këta, ja, sabaj, ma murë fonë kë, jo, t'i shkomlet, po na i kem do të tonë, tash, me bo fort mja ranu, s'qelë sabaj, le, ata mretat të në herë, na do të tonë t'i kem të rëzik tash. E a i tha atina, heq, që shpytje sabaj, i tha atina i mirë ti. Që një përgjigjen, tha ma ka besu Zoti shpadin prej 7 qeve, e ti s'ma beson një grësht sadak, i mirë, jehi një fush palivja. Jehi me akuzu diçka që ma ka besu Zoti shpallin nësë po më beson një grësht sadak. Vazhdojsh, na e thani muhabet në vazhdim, po ajo është temë në vetë, tha, pëlluj titha kanë me dalë do, si kjo smaran, kjo logjika smaran. Që hala, tash e këna nisë mu ballafaqu me këtë logjik. Për po dalin do stile, kur akuzo këtë botën, mu ka mush meni edhe pejgamberi, me kono kështë akuzu edhe pejgamberi. Kur krejt bota, nuk ka musliman këtë alem, dyja veç aja është. Hak veç aja në këtë dyja. I tha, kjo problemi, lene, se dikush i tha, meru me tona, adin? I tha dikush, a i kështu, a qirojnë e sapet, tha, jo, së problem kë. Ka me pas kësi logike, ka mu një kjo logike dhe, sëd, umeti islam po ballafaqohet me këtë logike. Edhe, tashi, po vreni që, po ka adhen, po ka gjakdirë dhe në gjamia. Sepse dikujt ju ka mushmane që është qash musliman që këta që në gjamia hiç janë musliman, ajo është edhe dhe më thonë po ka qasi logike që ja vlen me myt njerëz të në gjamia se janë burrat mirë ta. Dhe më thonë kapja këtyne 2 cepeve, imagjinoni veç edhe qëtë rast, shumë është madhështore, për mu është shumë madhështore. Imagjinoni qëtë rast, u shku mu falë, Hazreti Muhamedi u shku mu falë, imam u dalë, sigur hoxha. Edhe tash i muni me dita i kur u falë që ka përjetu namazin, lidhja ti me Zotin, çfarë niveli ka pas, jo sigur na, ka pas nivel shumë. Thot alayhi salam, thot jam shku mu falë, e jam lidh namaz, e kom bon jetë me zgat, me lezu Kur'an, e mu knash me namaz, e kom një vajni një fëmije për mas. E kur ka nis me kajta i fëmija, mu ka dhim të nana e fëmis, e kom shkurtu namazin.
A dini se I bjen kjo? Kjo I bjen kur njeriu e kap cepë, çmon atë skajen e qenurit robi Zotit, po e kap edhe skajen e qenurit I mirë me njerëzit. Mas 2 mitës, në trevat tona fatkeqësisht është zhvillu një fetari jo bashkë e mirë. A dini cila është? Na kanë thonë neve, na u ka interpretuar çashtu, e rëndësishme është me ndrejsh punë me Zotin veç. Këta poshtë, këty në fshiz bërë ju. Ta s'janë të rëndësishëm. E rëndësishme veç Zotin me dasht. E rëndësishme veç me Zotin mu lidh. Edhe këna kriju njerëzi fetar që din mu falë, po s'din me të respektu, s'din me të nëru, s'din me qenë dobishëm për shoqërinë, s'din me I kushtu rëndësi plakut, fëmijut, ati. E din veç mu falë, din me qenë veç I mirë me Zotin, s'din me qenë I mirë, na u dash mësë me zhvillu kësi fetarie. Na u dash me thonë po, ti që adhonën Zotin e madhreshëm, e lidhesh me Zotin, e është me rëndësi me dash Zoti, është me rëndësi dhe me dash njerëzit? Ja, me dash njerëzit s'ban. Po është me rëndësi me të respektu njerëzit, është me rëndësi me respektu njerëzit, pse do të me kriju konflikt këtu? Kështu një qëfar figure, u lidh namaz me Allahun e mandushëm, po I lexon Zotit madhreshëm fjalën e tij. E ka një vajnë e fëmis, e ka shkurtu. Pse? Si u ka dhim nona e fëmis, sepse aja kur tu fali, kërë marrësish dikon fëmija tash, qysh njihet aja. Asin që to dytë, asështë që kjo kur njeri e bën skajnë e qiellit bashkë me skajnë e tokës edhe I bën dyat bashkë. Në një anë e madhron Zotin, po në një anë I dhimet edhe një fëmijë në fund xhamisë se po qanë. Një ditë e pata një pyetje në Kosovë, më pyeti dikush. Tha, hoq me bon me kon të u falë në xhami e mira dikujt fikt. Me kon të u falë në xhami e mira dikujt fikt. A me prish namazin a me vazhdu? I thash po më vjen keq bre burra, po s'po më pëlqen pyetja. Po çysh me bëhet fjalë, I ka rënë një fikt. Po s'do të më ushtru kjo pyetje. Do të me prish me një herë më ia dhon njëri ndihmën. Dini ç'është? Kjo është kur na zhvillojnë fetari larg njerëzorës, kur na bojnë njërin fetare ma pak insan. Do të me prish me një herë e më ia dhon ndihmën, se çajo është shpirti I namazit. Ishte mos me diskutu këtë temë, me një herë më ia dhon ndihmën, u I ka rënë një efekt, gjysa xhamis do të me prish. Me ndihmu njërit, më mundu më ia dhon ndihmën e parë me kthy jetë, nëse është pyetje jeta. Qito janë 3 specifikat jetës ti. E para, njeri edhe profet, po nuk urojt vija, nuk u hynizu. E dyta, njeri I shumë fushave edhe ekuilibruese, majti Terezin. Edhe e treta, njeri që ka dit me kap cepet, 2 skajet. Njeri që ka dit me kanë burshtetas, edhe ka dit kër u hi Fatimja mu qunë kanë për to. Mi u shkru mretëve të botës, edhe me anë I beduin me I thonë daj me drejtësi se si ka dalë me drejtësi dhe ati mi a këthy në formën më të mirë. Një njeri që ka ditë mu falë për Zotin, po vaj I fëmis, ja ka shkurtu namazën edhe ju ka përgjiz, edhe vaj I fëmis, I ka kap cepet 2 skajet e jetës në tana segmentet unë e visi dhe veç disa shembuj. Që kjo janë 3 specifika që me të vërtet e bojnë madhështor, mesin e shumë veçurive që nuk deshta me I cek, e që une për me vërtetu këto jë mundu sonte me silë një 2 shembuj, normal shkurtimisht, për mu mundu me mështet pikpamjen time se ne do të me njoft Muhammedin a.s. edhe parasitisht e profet. Bile fort me studiu. Dini pse? Sepse kohën e fundit, në për botën, gjithë botën, e sidomos botën muslimane, jem të e pa një dukuri është të merruse është. Jem të e pa dukurin kur feja dhe njerëzorja pëndohen. Feja dhe njerëzorja pëndohen kur dikan e kem fetar, I kryen detyrat e fes, po shkon gjithmonë të u shkput pej vlerave njerëzore. Nuk është insan mo, I ka hup tiparet e njeriut. Ose kem njeri të mirë shumë, I cili nuk ka zë të bëj me fen. Pa u bu bashk këto 2 pika, njerëzorja me fen, nuk kemi qetësi në tokë, s'ka me pas rahati në tokë. Sepse Hazreti Muhammed a.s. është njeriu tipik që I ka bu bashk 2 cepe, edhe njerëzoren, edhe fetaren. Mirë po, mos harrojnë diçka. A mendoni ju që Hazreti Muhamedi u bu profet, veç çështu për u ardh Xhibrilin sabah, shpallin me vete edhe kush u qa ma herët,
Kur gjumë asë, qa ti jepja? A menoni që shtu bo profet? Me bo me besu që shtu shumë gjuna i madhë. 40 vjet e ka pregadit Zoti. Për që ta unë e thamë, Allahu i mandushëm i ka shpall Muhamedit a.s. edhe para edhe mas shpallje. Bile, në 40 vjetëshin e parë e ka marrë vetë Zoti e ka eduku. I kanë vdek prind, i ka vdek babgjyshi, i ka vdek migja, i ka vdek aj. Ka thonë me një rast dikush për aty në Arabëve, i tha, ka dole be djali mirë ti? A dhe na pidim Arab, na pidim nivelin e shoshnis. Ka dole ti? Tha, edebeni Rabbi fe ahsene të edibi. Mu tham ka eduku Zoti. Do më thonë, i madhi Zot ka investur Muhammedin a.s. Ka mbjell Muhammedin a.s. 40 vite. Kur njët vet nuk ka sha, nuk ka fy, nuk ka idhuj, nuk ka genjy. Kush jam mësoj këtu? Ai nuk ishte mirësit që i ka bo 40 vjet, nuk i ka bo namen të fe, se kuptoni, sa i s'ka pas idem për fe. Ato i ka bo veç si njeri. Me një rast i ka thonë dikush kur u dojnë tregti. I ka thonë dikush kur u dojnë me shit, i ka thonë apo bën ben latin e nuzani, kon ata idhujt. Ka thonë falun e nuk bëj ben ta. Ka thonë pse, s'kam, nuk ka pas interpretim fetar kush o lati o zoja, ati si ka flajt, si ka adhuru i idhujt. E kuptani? Nuk ka pasin, dhe më thonë, a dini ku është ideja? Ideja është që vlerat njerëzore i ka mbjell Zotin Muhammedin. Feja kur ardhe që i ka mbështet. Po nuk ka se feja ardhe i ka renu gjithë shka. Qëtu është problemi, kur na për shembull s'po jena fetar. Kur po fetarizohem, pi bina fshis krejt më herë se ajo. Po më sugut, ti s'ke qenë fetar, po s'do më thonë që si ke pas do vlera. I ke pas do mirësi. Ato ti mbështet feja. Bu'ithtu li utammima makarim al-akhlaq. Jam i dërguar me i plotsu normat. Çka i bie me i plotsu normat? Do më thonë, ato kanë ekzistuar veç me i plotsu. S'mundesh ti me shku një shoqni dhe me thonë këtu s'ka hajër, këtu janë krejt njerëz. Ka edhe këtu hajër, ka në cilësi të mirë. Ato që janë të mira duhet me i mbështet. Se janë njerëzore të paktën. Por ata duhet me pas kujdes. Vlerat nuk janë islame veç. Ka vlera njerëzore. Islami i ka mbështet. Pa ato kanë ekzistuar edhe para islamit. E kuptoni? Nuk guxon na me thonë që me islamin janë arta në vlerat. Jo, edhe para islamit ka pas vlera. Islami mbështet vlerat. I perfeksionon, i bën madhështore, po s'do më thonë që s'ka pas. Do më thonë, një njeri sot mund mos jetë fetar. Po s'do më thonë që s'ka asnjë vlerë. I ka do vlera njerëzore që ja vlen mi respektu ato, apo jo? Tashi, po kthehemi edhe një herë te pejgamberi alayhis salam. Ai ishte njeri shumë i mirë në Mekë. Edhe na tashina të bindun që atë mirësi e bani Zoti i Madhnushëm. Edhe e bani me na mësu gjithë njerëzimit që me të vërtet pa u bë bashk, njeri i mirë edhe feja të kuptuarit drejt fesë, bota ka me bos të lashe. Sepse bota sot po sheh mirë që një njeri mund të jetë fetar, po nëse nuk është i formuar si njeri, ka shumë probleme. Por ata çfarë po thojnë mendimtarët, dietarët, po thojnë ka dallim mes fesë dhe fetarisë. Na që dallim duhet me bë. Feja është shpallje e Zotit, është absolute. Fetaria është na çysh e kuptojmë, na çysh mundohem me. Fetaria jo nuk është absolute. Këtë çka po foli, unë është relative. Mu i mjaqëllu, mu i zëmë se është unë që shpe kuptaj. është për debato, për diskutim, pas një të lashe, heq. Se na pëthojna, na di që pëthojmë në erë, me bo më në kundështu mua, kundështu Zotin. Jo, më në kundështu mua është këtë normal. Vetë Zotin mësë, sepse na peqesëm vetën zëdhën zë Zotit, sikur me konë vend Zotit. Me bo më na kundështu neve, ke kundështu Zotin, jo gabim. Shumë pas një të lashe, më në më kundështu, bisedojna, unë e qështu pe kuptaj, unë e qështu po mendaj. Se qëtu është, a dini që është ekstremizm? Ekstremizm kur një njeri e shef vetën se po fol në emën të Zotit, edhe nëse ti spajton me to, s'ke pajtu me Zotin. Të shune po bëjt i pyte, kush të dha ty autoritetin me fol në emën të Zotit? Kush je ti me fol në emën të Zotit? Ti mund me thonë, unë e kum kuptu Zotin qëto, okej, këtë kuptuar i tanë është për respekt, ama ty s'ta ka dhanë autoritetin kërkush me fol? Krejt interpretimet e fesë janë relative. Na po thojnë në herë po hoxha ajeti, po ajeti është ajet, po ti po fol që ke kuptu ajetin.
Në Kosovë kem kuptu kështu ajetin, në Tetove kem kuptu kështu, në Malajzi kanë kuptu ndryshe ajetin, në Turqi kanë kuptu ndryshe ajetin. Ajeti nuk ndryshon, atë kuptuarit ton ndryshon sepse jemi njerëz. Për ata është shumë më rëndësi feja, po është shumë më rëndësi edhe kultura, sepse në bazë kulturës kemi fetarizu. Unë e bëna një pyetje një ditë. Me bëni gjerman më bëu musliman, a jeton si shqiptaraj? Që bëj një pyetje, një gjerman më bëu musliman, a jeton si shqiptar? A jeton gjerman musliman me kulturë gjermane? Kulturën e ka me si gjerman jeton. Sepse e kupton ai bëhet të fal namazin këtë, po mënyrën e jetës, si organizon jetën, ai organizon si gjerman. E na organizojmë si shqiptarësh, kulturë kjo. Domethënë kultura i ndihmon njeriu me kuptu fen. Edhe fetaria, edhe kultura jo let ndahen. Sepse një pjesë e saj që na mendojmë që o fe, nuk është fe, është kulturë. Na që shtu e shohim. Para një kohë, na patësha një gazetar shumë keq në Kosovë. Tha, këta musliman Bajrama, kur dalin për Bajram, ta i lon gratë shpjeve, dalin me falë Bajramin. Na ka pas shok keq një gazetar. E ai nuk ka pason shqiptar, ka pason muslimant. Ai djali s'ka mujt hala me bo dallimin që mos dalja e grave për Bajram nuk është fe, është kulturë. Sepse me fe, porositëm me dal me grave, me fëmijë, me gjithë. E kultura jo shqiptare nuk i kanë nxjerr gratë për Bajram, është kulturë, kjo nuk është fe. Nëse ki me në shoh kulturën, ani bisedojna, mos na shoj fen, se so feja çështu. Feja është ndryshe. Në kohën e pejgamberit kanë dalë krejt me gra, me burra, me fëmijë, me këtë kanë fal Bajramin. Bile, edhe ato gratë që nuk janë për namaz, ka thonë dhe dalin dhe të rinë, që ja kanë ciklin mujor, mundin me najt skajeve, edhe me prezentu Bajramin, po mos me falë, se nuk dhe mund përmujshmet nuk ja mundësojnë me falë. Po, në kulturën tonë, rrethonat, na kanë bot mund, na kanë bot qashtu, e kanë sill muhabetin që na se kem pas kulturë me nxjerr. Bon, kjo është kulturë, po nuk është. Pse po i përmeni krejt këtu? Sepse aq më avancuar kultura, aq më mirë fetaria. Sepse kultura është njerëzorja. Njerëzorja si të bëhet sa më mirë, atëherë kemi edhe fetari më të mirë. Në kohën e Hazreti Muhamedit alayhis salam kanë ndodhur dy ngjarje që e konfirmojnë mirësinë e Muhamedit si njeri. Kur i ka pas 35 vjet kur i ka pas, Arab kanë pas vendos me renovu xhamin, Çaben, me ndërtu 3. Edhe normal ata kanë besu që është e shejt. Edhe kur i ka rrok halli që është me renovu, është një farë historie interesante, se s'guxojshin mirë zugurt, që thoshin po na vret Zoti. E s'dishin që është me komuniku me Zotin, njëri tha unë e bëj zgjedhjen. Po i rëzoj tha tregur, sonte, e po presëm dhe i nestra. Që më dënë mu, më se prekni. Që shumë dënën mu dhe me këzoti, po thëtë renovane. Që ashtë të ishtë ai komunikimi i ignorancës. Edhe i rëzoj a i dy tregur, pritën dhej nesër, men, që ndodhi ati asë një gjonë, tha, Zoti është okej, hade për renovojmë. E hinë renovimit, i qëtën kushtet. Zban me pas pasuni që ka të bëjë me kurvni, nuk bë pasuni kamates, nuk bën pasuni që më fëtu në fornë pa drejtë dhe veç halal. Çdo pasuni që nuk i plotson këto kushte, nuk bën me hinë këto. Imagjinoni, ata ishin kështu ignorant, ishin idhujtara. Kjo është problem të xhamia, është problem tash na nuk i qyrim këtu fort këto kritera. Çam ka rastis në herë një jetime në 2011 kam qenë në Londër. E më konë një xhami të Bangladesh. Edhe e kanë qitë postësin, po kanë mbledh shumë pare. Nëse unë e kom prezentu aty, në gjumon tjetër, u dalaj zëdhon si xhamis, tha, jenë mbledh që ka që pare. E i falenderoj xhamatën, tha, nëse dikush ka pas na i pare, si dyshim, le të na kallëzojnë t'ja dhomë më njerë, t'ja këthejmë. E s'kisha një unë e kur... Nëse Sulejmanu që gjurë kërkosh, po ajo që më rëndësi është që Arabët e kishin parasysh këto. Po imagjinoni erdh puna me marru, po s'kishin gur, se shumica e modhet haram. E u dash me marru çobën më të vogël. Se çashtu halal s'kishin. Edhe e keni po atë çobën që ka atë harkun, ai harku u kon komplet çobë, po s'kan pas mundësi me marru sa kjo dhe e kanë marru deri këtu. E ka thonë mos e hopni temelin që ta dim gjithmonë që edhe
kur të kemë në herë, bolle e rrisim edhe këta. Edhe është historie gjatë, mas ne që kohën e pejgamberit i ka thonë Hazreti Aisha ja Rasulullah, tash kena bu pasunie kem halal, se s'me marrën deri këtu. Edhe se s'perrit qabem, pse pelena të harkun. Po kjo flet për nevojën e fetarëve me kuptu kulturën, me kuptu nivelin kulturor të popullit. I tha Aishës, Aisha, populli jot janë 3 në fe. Sa në fe. Me bëmi ardhu qabën, mos po na dalim be fe, le qabën kështu. Kjo është mi marrë dhe djemë 3 e mi thonë atyne mos i qapurit një do tema fort se Zotë di ku nalni tani. Ti i shtron do tema, po edhe mos luni me zjerma, mos luni me do tema, jo bashlet mund mi diskutu do tema, se ti mund mi diskutu, veç që Zotë din të i ku nalesh. Allahu alem ku përfundojnë ato tema. Për ata duhet kujdes në trajtimin e temave. Edhe erë tani nej se po ndërtohet xhami erë punë e gurit zi. Ai guri zi u dashkë mu vendos, e deshin ata që është i shajt e sene. 5 dit u kriju konflikt, cili fis e ban nderin me qitë gurin e zi në qash. Është në qash. Se cili fis pretendon të se është ma meritor me qitë gurin mes. 5 dit për pak sa së të krisi i lufta. Një burri me që mi meke sta adini që. Nestra, ke medal të qabja, ta na fiset. E kena më ullë të qabja. Njeriu i parë që vjen për i qësaj ane, këna mja besu qatë të taj kemë me bo. A me ndoni ju se atë dit ka mujtë se cili me arë për i kësaj ane? Ajo mërmene që atë dit ka mujtë se cili me kasë me arë për i kësaj ane? Ja. Atë dit ka mujtë për i kësaj ane vesh një njeri me ardhë. Sëse i madhe zët e ka kurdisa dit që kjo anë mu paralizu krejt, vesh një njeri mune me leviz kam të nej, Hazreti Muhammedit, që qysh moshën 35 vjeqara mi tregu njerëzimit se që kjo është shpëtimtari, që kjo kam i pështu konfliktet, që kjo kam i nalë gjak derdhin, që kjo kam i vlaznu njerëzit, kjo kam i përmisu njerëzit, e kështu më radhë. Edhe ata u ullën, edhe thanë u këthyë në ftyrat pe i kësajone, njeriu i parë që dhe me qaj ko me zhjith problemin. E që i madhe Zotë Muhammedin a.s. As vetaj nuk e ka ditë pëse du të mira anej. Po tash unë e kom fillu me besu që u ka një dorë Zotë që e ka leviz. Për mua më rëndësi kjo dorë Zotë. Unë e shtojmë të mundu me spigu. Sepse 40 vjetë nuk ishin trasishme. Një dorë i levizi ato 40 vjetë. Unë po du me spigu qatë dorën. Sepse për mu është shumë rëndësi pëse u ka në nevojshme e dora. Pëse nuk u bo profet më njëherë. Pëse Zotë e ndërtoj Muhammedin si njeri. A ora sisht kjo? Apo Zoti deshim na tregu neve muslimanëve që është shumë rëndësi me kon njeri. Na po i çojna fëmijën për xhami në mësu do dov. Është vërtet. Është shumë rëndësi kjo. Po më rëndësishme se kjo është fëmia jon që vjen në xhami mos me pa konflikt mes burrit dhe grusë, sepse ai rënon njerëzorin e tij. Ai mund me ditë dhe surët e fundit pa problem. Po çdo ditë shek konflikt në familje. Ai në një anë e ngohohen, fetarizohet, në një anë rënohet njerëzorja e tij. Fëmin atë sa i dhom rëndësi me mësu surët, a që i dhomë rëndësi me formu si njëri, apo jo? Sepse a i bëhet fitari mirë mrapa. I dinë dhe dohet, po është edhe njëri i kompletun. A i që ishe dhunë familje, a i mund mu bo fetar, po një dit kam i pëlqy dhuna. Pse të na për shamull, ka njerë pëndohë me no, Allah që kë hoxha ishi qetë, nuk ko kam pëlqen shumë. Që dhe hoxha pëlqen, një që tranohet e bërë, që kjo ka hoqë. A dini pse kemë se eftona kështu? Se i na formu me këto. Në Malajzi, e kam një shok Malajzi, është në Bruneo, bile jo në Malajzi. Në Bruneo e kam një shok është profesor, është në doktoratur, tash është shumë djali Zoti. E ka kry studimet, është në doktoratur, tash në Bruneo. Para disa dite të nejtë në to, tha orë në herë një Arab atje, e ka mojtë hytben. Në Bruneo. Tha ja ka njës me bërtit, ata zëshën qakaki. Se ata nuk ishin rrit me dhunë. A i djali ka najtë 5 vjet atje. Asë një herë nuk e kum një burin e kerit të shtyp dikush. Qështë sferina, që mi thonë asë? Asë së shtypa. Nëse njën Bruneo burin e veturës, dje që dikush i huj, nuk është i venit. A dini pse pedojmë kitë, pse po kemë qef me rrita oline, se i na rrita me dhunë.
Dhe më thonë shumë e rëndësi formimi njeriut. Për ata kjo dora shumë e rëndësi që për lëviz Muhammedin a.s. Edhe kur e pa në Muhammedin a.s. tha, a ka pas mundësi në njëri ma i përshtatë shumë me ardhë. Edhe erdha Hazreti Muhammedi a.s. Këto për mu si hoxhë dhe për juve si xhamat janë dy gjana me rëndësi. A mjafton pejgamberi njëri besnik, popullit beson, njëri mirë, njëri i ndershëm edhe çikaq, s'din gjë. Në këtë botën që po jetojmë, përveç që duhet me qenë të mirë, të sinqert, ndershëm, duhet me qenë të mëshëm. Këshuni pse i mëshëm? Se ai erdha aty i than këshuni. I tha, o Muhammed, tha ki çështjen tonë në dorë, kena konflikt e gurizi, çysh thosh ti ke me bë? Ajo marrëmendja që ky i sinqert, i mirë, besnik, qysh me organizu tash këtë punë në vendosjes gurit, këtu tash dyn. A vyn sinqeritet, a vyn këtu? Këtu vyn. Si problemi është që na po lipëm vetë sinqeritet. Me kohë muslimanit do të me kohë sinqert. Mi shumë s'din gjë. Me sinqeritet myt. Po ata që po shkojnë atje po mysin njerëz ata të sinqert, e më të sinqert, e devotshëm, e pesë vaklie musliman, mi s'din gjë. Përveç që je i sinqert, duhet me ditë. Apo jo? Këshiri tash Hazreti Muhammed a.s. jo veç i sinqert, i mëshëm. I tha shko bimani çarshaf. Sa fisë rinë tha çikaq, kap në ton çarshafin, ky fis në cep, ky fisi tjetër në cep, ky fisi. Kap gurin e zi, tha në çarshaf, çon deri te çabja çun e murr. Supa. Ja u boni ton vetë mëshme me çu gurin e zi. Kjo është sinqeritet? Po, është edhe mençuri. Muhammed al-Ghazali ka thonë, rahimahullah, ka thonë, njeriu që është i mëshëm nuk tutën edhe kur devion, se herdovak menja e kthen. Njeri që është si punë truni, edhe kur të në rrugë marë tutën se si punë truni, veç kur të shesh që ka rëshit. Njeriu i mëshëm, i punon truni, ka men, e përdur mendjen, edhe kur devion nuk tutën a shumë se herdovak ka mu kthy. Ai që ka menin se peshku, edhe në rrugë të marë tutën nëse vjen një valë dhe ajo lecka, ajo dushku, vjen një frymë dhe sepse sa pesha njeni prej nesh, sa ko këtu. Pesha, Allahu, këshuni, lexojni me vëmendje Kur'anin. Kur'ani thot zotët e mendjes, zotët e mendjes, zotët e mendjes. A dini çka do të thonë zotët e mendjes? Zoti i shtëpisë, zotët e mendjes, do të thonë e kuptoni zotët e mendjes, apostrofi ku është? Apostrofi. Është menja atë, do të thonë ti je i zoti i mendjes, do të thonë ti je çu shiki menën. Zotët e mendjes, do të thonë personaliteti yt, figura jote është çat sa ka mend. Ti je peng e të menduarit e mendjes tonë. Kur do herë që fetarizohem e s'na puno truni, është problem, do të thonë na sot kem fetar që ma qef ka, ma përpara dese që menon. Ma ka bulle bo me dek se me mendu. Edhe që ku me shku me njerë që ma përpara dese që me ndonë. Ku mund me shku me njëri fetar, ma qef ka me dek se me mendu. Se me mendu është haram. Së është mirë me mendu, ose menja është sigur magari. I hypë shtut që ndë aty dhe e gjuna pet nuk dhynë ma shumë. Shtu ka dhe interpretime të mendjes. Shembullin e dytë shkurtimisht, se po du me mbyll në shtatë, është historia e ditës kur u bë profet. Erdhi Xhibrili natën, e dini shpellën, historisë shpellën, mos të kthejna, e u frigu shumë. U frigu se nuk e kish idenë qa profecia, as nuk e kish idenë qa është Xhibrili, as qa është Melaqi, as... Unë një ditë e thash, na kalaj e lexojnë atë, na thojna erdhi Xhibrili e shtrëngoi i tha lexo, na kalaj se na pe dim kush o ky tash. Po ai nuk e di ke kush o ky, apo na tash e dim kush e ka shtrëngu. Po imagjinoni në momentin kur ty vjen të kopë, ti nuk din kush është ai. E u rënqeth, u frigu, u kthy tu u dridhu kthy në shtëpi. E Hazreti Atiqja një zoje e Mekës e mbuloi dhe i tha diçka po ndodh me mu, po nuk di çka po ngjan me mu, nuk di çka po ngjan. As Atiqja nuk e kish idenë çka po ngjan, po as Muhamedi nuk e kish idenë çka po ngjan, a pun gjinesh, a ka shkel dikon që thojnë na. Ai ka bëti kush diçka,
a ka serin dikona, se ka serin dikona, du të më shku mi fry dikush, a mos mi fry dikush, si muhabetet që na bojnë vaki shpesh neve. Se gati më shumë ishte punë po merrem tash. Kështu një gruaja tash apo i thot pejgamberit, se na po thot kella abshir. Fa wallahi la yukhzika Allahu abadan. Jo tha, përgëzo se pasha Zotin s'ka më ndodhë gjaj keqe. Nuk di që ka ndodhë veç keq ju. Asun s'di që ka ndodhë, amo keq ju. Pasha Zotin s'të hub Zotit ty. Pse? Tha se ti i mon lidhet fare fisnore. Ti e flet vërtetën. Ti jep dvarfërve, jetimave, të shkretve. Ti ndihmon njerëzve të pamundshëm. Ti ndëron musafirët. Edhe ti ju gjindesh njerëzve afër kur kanë fatkeqësie të lashe probleme. Si mas Hazreti Hatices, ku shika këto tipare, nuk i ngjan e keqe. Është interpretimi i Hazreti Hatices. Me të lavdu mahalla nuk është shumë problem. Është ma lehtë. Se mahalla nuk ta din jetën private, ta din veç jetën publike. Me të lavdu këta votust, edhe ma lehtë se këta s'din qa bon ti, me të lavdu gruja bukur problem është, se ti din tëna detajet. Një varë hoqë dhe i kemë në Prishtina, sa me dini, dhe i ke me bo davet kështu gjemat të kalaj, se s'din, ju tash menoni që unë jam varë burri mirë, nga e hoqë, goja amele, dhe i ke mas shtiri me bo davet familje, sa ta të njojnë mirë. Ata din kush me falë sabahin. Këtë ata din kur shanë, kur nervozohesh, ata ti din krejt detajet. Ata problemet lavdu. Këta publiku u ledhe me lavdu. Si din këta shumicën e zona, nuk din ta qa bën privat. Dhe më thënë, kur gruja arrin me të lavdu, amo jo prej natit koj shike, po të levdon kështu veç tyja. Aty është diçka jashtë zakonshme. Kur rrethi i afërt lavdon, aty ka diçka të madhe. Kur të lavdon publiku është diçka gjatë tjetër. Nuk nje mira, u ki parasysh. Hazreti Haticeja, unë u mënova me nxjerr domësime shkurtimisht. Një pyetje që kisha dëshirë më bëha me diskutu deri në sabah, me pas vakt me juve kisha diskutu. Që të ndigjoni edhe një mirë. Iman lidhet fare fisnore, fol të vërtetën, i jap varfme, i ndihmon të pamundshme, i ndëron musafirët, edhe ju ngjidesh njerëzve në fatkeqësi. Këta farefisi varfët a janë kon burra të mirë taku? Apo janë kon i dhujtar? Fani, kujna ka bush këto shërbime Muhamedi a.s. Apo me pyetje, kuja ka bu këto shërbime? Me kazve. A janë kon tonë burrat mirë ata? A janë kon besimtar? I dhujtarin kon ata, kanë bëu idhujt i kanë adhuru. Se ti, çuni tash. Pse po bëj këtë pyetje? Pse këtë pyetje do den sabah me najt. Se na tash e kena qit një kusht, për me të një mundut me go burri mirë. Edhe rahat përim se s'pëgjojnë burrat mirë. Rahat përim se për me të një mundut me go burri mirë, s'ka burrat mirë, domos s'ka nevojë me ndihmu këtu. Ku keni pa në botë ju me qit kusht për me ndihmu unë ti do të me go burri mirë? Ku ke pa në botë? Ku ke pa kësi kushti? Hazreti Jusufi a.s. Pyetja tjetër. Hazreti Jusufi, kur e komentoi punën e ëndrës me 7 lëpe, e dini atë historinë. Edhe e pshtoi një popull. A ishin musliman ata kur i pshtoi? Se ishin musliman. Pse vjen pyetje kjo? Pse vjen pyetje njerëzore? A ishin njerëz po? Po. Kur flasim sot për drejtësinë na flasim për drejtësinë nëse të cënohen musliman. E nëse të cënohen njerëz, na duhet me ndru këtë logjik. Na duhet me çun hyjtbe me fol. Nëse një popull i mboti bëhet pa drejtësi, pavarësisht çfarë feje ka, duhet me çun me thon, këtij populli ku pa drejtësi na e mshesim. Sepse nuk është drejtësi kur ti fol për tonin. Drejtësia është kur ti e mbron kauzën e të hujt. Ose çështu po bën perëndimi sot. Do më thonë, e kuptoni sa do më thotë drejtësi? A dini çfarë drejtësi? Drejtësi është jo kur ti mbron interesin tanë, sepse kjo nuk ka më drejtësi, kjo është interes. Ti thua, a unë shoj këtu, në hak të amin shoj, po nuk e drejtësi kjo, se ti tash ki interes me mbrojt hakun. A dini kur e drejtësi? Kur ti qohesh me mbrojt drejtësinë e vllavt, e kojshis, e ati, ajo drejtësi, se s'ki interes ti gjaty. Kur një shoqni e mbron hakun e njëri tjetrit, aty ka drejtësi. Kur shoqënia e mbron hakun e vet, ajo interes, nuk ka drejtësi. Është qartë? Domethënë kjo është ajo që pejgamberi alayhis salam i ka bësh shërbim në shoqëni që realisht nuk ishin se ishin musliman, ishin njerëz domethënë. E po kur të vim te puna e vlerave, te drejtësia,
Kur vim te drejtësia s'ka lidhje, feja, ideologjia, a është kundërshtar, a është me mos, është drejtësia ajo veç një njerëz, është njeria, s'ka lidhje aty çfarë besimi, çfarë. Domethënë na duhet më mësu. Kur bëhet pa drejtësi, kush do të qoftë në këtë botë? Para se me identitetin e tij kombëtar, fetar, na duhet me mbrojtë se ju ka bë pa drejtësi. Pa drejtësia nuk një fe. Drejtësia nuk një fe. I madhi Zot një faqen Kur'an e ka zbrit se e ka mbrojt një qifut, sepse e drejta ishte nanën e tij. E keni në Kur'an surën El-Maide. Një faqen Kur'an i madhi Zot e ka mbrojt një qifut, sepse e drejta ishte nanën e tij. Ai qifuti nuk i beson Zotit drejt. Ose nuk i beson atij Zotit Kur'anit. Nuk i beson ai. I madhi Zot e ka mbrojt, e keni në Kur'an muslim, në surën El-Maide ai i madhi Zot e ka mbrojt qifutin, sepse nuk ish hajn. Ju ngjit etiketa se ish hajn, nuk ish hajn ai. I madhi Zot e ka thua Hazreti Xhibrilin prej 7 çeve. Sot as ditë deri në ditë kiametit lexohet ky Kur'an, është qartazi Zoti e mbron kauzën e një qifuti që nuk i besoi ke Zotit hiç. Po megjithatë ishte drejt, e drejta ishte nanën e tij. Çka janë këto ajete? Këto ajete na bojnë thirrje neve, o njerëz. Ju fetarët e keni një problem të madh. Ju e keni kalu pragun njerëzor, një shku drejt në pragun fetar. E kuptoni? Na po bojnë pyetje, ai është fetar. Më falbe, ai është njeri një herë, tani ai është fetar. Sepse pragu njeri është pragu i parë. Se cili prej nesh kur kem lind mas pari kem lind njerëz. Çka kem lind mas pari? Njerëz. Nona tona para se me qenë nona tona janë njerëz. Baballar ton para se me qenë baballar janë njerëz. Punëtorin që marrim firmë na, para se me qenë punëtori jonë është njeri. Nxënësi para se me qenë nxënës është njeri, mësu. Domethënë para se çdo lloj epiteti, para se gjithashtu ishim njerëz na. Krejt epitetet janë mrapa njerëzores. Fatkeqësisht neve funit po na bjen me njerëzoria, po trajtojnë njerëz, në fund ka dalë besoj është edhe ky njeri aty. Në fund ka dalë besoj edhe ky njeri, jo ky njeri në fillim, jo në fund. Në fillim o njeri. Që kjo pyetja e parë. Dyta, pejgamberi alayhis salam i pas ka realizu do shërbime, sa i ka pas mundësi. Kështu një xhamati nderuam, vllaznit dashur. Na është mirë mos me fol fort për temat mëdha, po më çu me kry do temat që i kemi mundësi. Na spikryna detyrat e shtëpisë, po folim për temat mëdha. Temat e superfuqive, temat e radikalizmit, temat e kry detyrat e tua bun shpejt aty çaj ki. A e ke mirë drithin mirë, a e ke kry detyrat e shtëpisë, a je përgatitur për provim, çato janë detyrat tua. Hazreti Muhamedi në Mekë i bani punë që kishte mundësi. Çato ishin mundësitë e tij. Problemi jonë a dini ku është që na folëm për te mundësive. Na folëm më shumë se që kemi mundësi. Na folëm për superfuqinë, na dim që është nuk është mundësinë tonë. Domethënë i kem harru temat që janë në mundësinë tonë, e kem kaluar temat që janë kështu ne çan ndodh në Kosovë për shembull. Në Kosovë sa ka dështim edhe në shtet, nivel shteti, thonë këta të hujt po na pengojnë. Faji është i hujve. Ta gjykata e të hujve dule korruptune. Po mirë aty në korruptune, kjo juve aty është. E kupton, domthon momentin e parë kur dështojmë një punë, mirë, është e vërtet, do dosje janë për te mundësive tona, po a ke mujt na do të tyrat shtëpisë Kosovës mi kry ma mirë? Po që veri jo problem, edhe në për kuptaj. A ke mujt mos me bo kontraband me veri? Po. Dhe më thonë, ku është problemi? Hade ti kryna detyrat që i kemë shtëpisë që ka janë mundësin tonë, e detyrat që janë jashtë mundësive t'ja ulanat tjerve. Problemi është kur na detyrat që i kemë mundësin nuk i kryjmë, flasim për detyrat që janë jashtë kompetenca tona dhe kësaj rrim pas tani. Pse s'po punon është jashtë kompetenca tona, nuk kemë mundësi me bëj këtë punë. Edhe flasim për temat mëdha, ndërkaq që i harrojmë temat e vogla dhe çështja e funit, edhe me tope për mbylli, është çështja e punët e mira janë imunitet për shoqërinë. Këtu vllazni po duam të diskutojmë një temë që me çefe kisha bë temë një herë, po inshallah kur na jap Zoti jetë. Punët e mira janë imunitet i shoqërisë. E kuptoni imunitet? Kur na goditin smundjet neve në trup? Kur na godit smuja? Kur të bjen imuniteti. A ka faj smuja, a ka faj imuniteti? Imuniteti ka faj parsor, mrapa, sepse smuja vjen përballa ka imunitetin. Edhe imuniteti lufton me
smundjen. Shoqënitë e mëshme, ma shumë folin për imunitetin se për smundjen. Shoqënitë e pamëshme, ma shumë folin për smundjen se sa për imunitetin. Domethënë, kur na muslimanët vënë si me fol për temat tona, shoqënitë tona, gabimet tona, na folim armiku, jahudia. Çka do të ndodh lindje sot, jahudit kanë faj. E ke po? Rëzohet një president, jahudit e rëzohen. Myten që jahudit kanë faj. Këtë jahudit kanë. Jahudit edhe Amerika kanë faj për lindje çat ndodh. Bëhet një pyetje, pse po munden këta jahudit më u bë kështu? Se ju s'keni fol për imunitetin. Imuniteti shoqni. Më falme, jahudit janë kon gjitha kanë pill tash. Problemi është kur na e zmadhojnë armikun çat shumë, saqë e zguzojmë me ngritas imunitet mu ballavaçu me atë armik edhe kryesisht tema zhvillohet për armikun, jo për imunitetin. Më falni, na shqiptarët, a për herë të parë kem armiq? Jo bre, Hanedan, pej që ekziston shqiptaria ka pas kundërshtar, ka pas armiq. Pej që ekzistojnë muslimanët në këtë botë, ka pas armiq. Apo jo? A ka ndaj moment historik që shqiptarët s'kan pas armiq? A ka ndaj periudhë kohore që muslimanët nuk kanë pas armiq? Gjithmonë ka pas armiq. A dini ku dallimi? Kur janë kanë të fortë s'ja u kalon armiku, kur janë dobësu ja u kalon armiku. S'është faji armiku, të është faji a kiti imunitet, mu ballavaçu me armikun, as ki imunitet mu ballavaçu me armikun. Prandaj, zhvillimi i gjitha temave rreth armikut flet që na ka rënë neve imuniteti. Hazreti Muhamedi alayhis salam në Mekë, tash po kthena te Hazreti Muhamedi. Në Mekë nuk ka fol për temat e këqija. Nuk ka fol, veç u i ka bot mirat. Domethënë farefisin ato i ka shërby. E tash puna e mirë është imunitet për shoqërinë. Kur do që zvoglohen punët e mira, tash na problemin na po thojna hoj e ka pushtuar keqja, na ka pushtuar. Jo bre, keqja gjithmonë u kanë kështu. A besoni këtë punë të këqija që janë sot gjithmonë janë kanë. Problem që na këtu në herë kena pas imunitet fort nuk na kanë lënë punë të këqija. Amo gjithmonë kanë me ekzistu punë të këqija. Veç varet çu që kem na imunitetin, çu jem na të konstruuar. E po, pse po përçohemi na? Pse po na përçojnë tujt? Po pse po na përçojnë tujt? Se na kem problem me imunitetin. Hade vllaznohem na. Gjithmonë ka tendenca për me na përçoh. Gjithmonë. Problemi është që ato kanë herë korrin sukses, kanë herë skorin sukses. Pse korrin sukses dhe pse skorin sukses varet prej nesh. Prandaj mendimi im është, mu kthy me fol më shumë për tema të mira. Mu kthy me fol më shumë për shërbime, më shumë për imunitetin. Çush do të më qeni musliman? Me zvoglu pak retorikën e armiqve. Se këtë është komplot, këtë është konspiracion, këtë janë paketat vind mushne, e ke po? Jo, ti veç kat vatanti, ato vind gasme. Kjo logjik është shumë e damshme. Kjo logjik na jena figurat shajtit dhe dikush na lëviz. Prandaj e lut Zotin e Madhreshëm që inshallah këtë imunitetin. Unë po shpresoj që në për xhamia po folet për imunitetin. Po folet për punë të mira, sepse këto punë të mira kanë me forcu imunitetin ton, e armiku ka me met si gjithmonë. Si gjithmonë ka me met armiku, veç kur forcohem na dobësohet ai, e kur dobësohemi na forcohet ai, tema është rreth nesh, edhe aty sillemi gjithmonë. Shumë faleminderit na bëni Allahu ju shpëleft. Allahu ju shpëleft. Fillimisht hoxhën Pedai Fazliu, i cili ne qetësoi zemrat në fillim të ligjëratës me Kur'an dhe ne asnjëherë nuk harrojmë. Falenderojmë Allahun xhalla shanuhu wa xhalla xhelalu, i cili na ka mësuar të jemi nga njerëzit të cilët jetojnë me Kur'an. Lutim Allahun dhul xhelal që Allah të shpërblet të mirat e tij hoxhën e nderuar Halil Abdulin, i cili na foli për një pjesë shumë të rëndësishme të jetës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ne nuk harrojmë asnjëherë që ta lutim Allahun dhul xhelal që Allah të na bëjë prej njerëzve të cilët gjithë jetën tonë të shkurtër dhe kalimtare e kalojnë në hapat e më të dashurit tonë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Të dashur vëllezër, sado që të flitet për pejgamberin alaihi salatu wassalam, aq më shumë veshët tanë do të duan që ta njohin personalitetin e tij. Sa më shumë të njihet personaliteti i pejgamberit alayhi salam, aq më shumë do të duhet ai. Sa më shumë të duhet pejgamberi alayhi salatu wassalam, aq më shumë do të pasohet ai. Duke e pasuar dhe duke ndjekur rrugën e pejgamberit alayhi salatu wassalam,
ne do të jemi njerëz ashtu siç kërkon nga ne Allahu xhalleshani. Nesër për të fituar shefatin e pejgamberit alayhi salatu wassalam, nga ne kërkohet që në këtë dunja të jemi në rrugën që na mësoi pejgamberi alayhi salatu wassalam. Andaj lutim Allahun dhul xhelal që Allahu të na mësoj që të fitojmë shefatin e pejgamberit alayhi salatu wassalam ditën kur do dalë para tij. Lusë Allahun dhul xhelal që Allahu të na mësoj që të jemi prej njerëzve të cilët duke ndjekur rrugën e pejgamberit alayhi salam të jemi një shembull i mirë se si duhet të jetë një musliman i mirë në jetën e kësaj dhunjaje. Lusë Allahun dhul xhelal ashtu siç na ka bashkuar Allahu në këtë mesxhit sonte, na bashkojë nesër në shoqërinë e pejgamberit alayhi salam në xhennetet e tij. Të dashur vëllezër, derisa ju ti mendoni pyetjet që duheni t'ia parashtroni hoxhës rreth temës për cilën foli, ne filluam me Kur'an edhe përsëri kërkojmë nga hafizi jon shumë i nderuar, Hafiz Mujdini, që të lexoj një pjesë të Kur'anit, derisa ju të mendoni rreth pyetjeve dhe të mos harroj javën e ardhshme, ne me leje të Allahu xhalleshanu në kuadër të miftinisë së Bashkisë Islame në Tetov, fillojmë me ligjëratat tona. Javën e ardhshme, ligjërata e ardhshme do të jetë në xhamin Muharremshe, misafir tek hoxha i nderuar Shafi Efendi Ajdini, ndërsa misafir në këtë xhami do ta kemi imamin ton shumë të nderuar, imamin e xhamisë së Pashës, Hafiz Abdul Baki Efendi Kasan. Derisa ju ti mendoni pyetjet tuaja, urdhro Hafiz mikrofoni për ju. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا
حملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.